Ish konkurenti Big Brother VIP 3 gjatë një interviste të dhënë ditën e sotme rreth eksperiencës së tij në këtë format, nuk i ka shpëtuar dhe pyetjes kush është si finalist. Përgjigja e tij ishte kështu: Fationi, Egla dhe Romeo. Por pse Fationi ka përfshirë dhe veten si finalist ndërkohë që është larguar prej atij formati? Pas kësaj, ai është pyetur nëse do të hynte përsëri në format dhe përgjigja e Fationit ishte: Kur të vi ftesa, bujrum.